Ishte ti një ndërhyrje ambasador? Vetëm një të vogël, më fal, Ben. Unë mendoj që kur vjen puna për çështjen kombëtare, sidomos raporte që ne duhet kemi me Kosovën, nuk duhet jemi as kemi paragjykim, as të shikojmë se kush është protagonisti në këto. Dhe kjo më duket është kjo politikë ose kjo stature e Zotit Rama që shikoj unë, ndoshta edhe Zoti Kurti e ka në mënyrën e tij të komunikimit, por unë mendoj dhe i vë faj Zotit Rama sepse mund ta bënte një gjë të tillë. Kur vjen puna për çështjen kombëtare, nuk ka asnjë kufizim, sepse duhet mendojmë që Zoti Rama nuk besoj që ka thënë Vučić dhe Serbia që na mbron neve që mos vëmë sanksione ndaj Rusisë. E ka bërë në disa takime të rëndësishme ndërkombëtare, ku dhe vendimmarrja për këtë çështje ka qenë shumë e rëndësishme. Kam një muaj që nuk dëgjoj asnjë deklaratë që për Kosovën që duhet të futet në Këshillin e Evropës. Përveç se disa retorikave boshe që i përdor ai për të thënë që edhe unë jam patriot. Prandaj unë mendoj që këtu mungon diçka, mungon vullneti politik i Zotit Rama dhe kjo është një diçka që kombi jon nuk duhet ta vuajë. Thoni i pengmarrë edhe nga protagonizmi, Zoti Andoni? Ky është sensi im kur e parashtrova. Absolutisht unë nuk e parashtroj që nga strukturat shqiptare gjithmonë kanë ngritje institucionesh të tilla, grupe ad hoc. Problemi është ke outputi, ke produkti. Ndaj diçka me Zotin Qoka dhe ndoshta mund të ndihmoj për këtë. E dini shqetësimin më të madh për antarësimin UNESCO ka qenë vetë nga delegacioni kosovar. Sot e kësaj dite njerëzit Kosovë nuk e ofalin njerëzve që duhet lobonin atje dhe që ishte shumë e vështirë. Shqipëria dhe Kosovë janë dy vendet vogla që më shumë ishin zdërhalur po përdor një fjalë me konotacion popullor, se sa realisht kishin punuar për të dhe kosovarët nuk e falin këtë. Ajo çështja e tre votave nuk është kaq e vogël për UNESCO. Ka qenë caku më i madh për Kosovën të antarësohesh dhe konjunkturat më të mira. Dhe vim në ditën e sotme. Fjalimi i Zotit Rama ka qenë gati fjalim programatik. Pas diskutohet, hoq elemente të tjerë dhe foli. Ky nuk mund mohohet. E mbani mend impaktin Shqipëri. Në Shqipëri dhe Kosovë. Ka qenë një ndarë njësoj edhe në Kosovë dhe këtu. Në Kosovë, pse duhet të flasit Zotë Rama për atë, kurse në Shqipëri si pas orekseve. Dhe këtu prevalon institucioni, që është do të thotë, mbaron të ajo dhe që nga dita, ndoshta marim cakun më të afërt, kalimin e cakut të parlamenteve europiane, dhe derin në mbledhje në afërme që duhet në mes të majtë, Tirana dhe Prishtina duhet ishin në aksion, nuk mjaftojnë thjesht pjesët ad hoc. Pra, mos konvergimi në të rast është bashkëpërgjegjësi, Zotë Andoni, apo jo? Bashkëpërgjegjësi. Dhe po të shikosh për shumë narracionin e zonjës Gërvalla, është i frikshëm për ato që artikulon për Shqipërinë. Pse e konsideroni të frikshëm se etiketa duket se peshon shumë? Sepse, po, absolutisht që peshon shumë. E para sepse nuk arrin të kuptoj që Shqipëria çfarëdo që të mendoj Prishtina është vendi jam. Ju e dini që në Kosovë dhe rajon tashmë po del teoria që Shqiptaria është zonë policentrike, në fakt Tirana është kryeqytet. Jo thjesht sepse jemi për pavarësin kanë kontribuar gjithë shqiptarët dhe gjitha trevave, po jemi shteti më i vjetër nga gjithë. Dhe realisht ky sens në Kosovë më vjen keq disa herë, jo vetëm nuk shikohet, po edhe nga retorika që has. Zotë Andoni, edhe në qoftë ministri e jashtëm ose kur diplomati e shtetit, kjo nuk mund të jetë kostohet ndërgjegjes personale dhe individuale të dikujt. Ju them diçka. Jo, në këtë rast duhet të ishte thirrës ajo që quhet versioni formal po, ose kanalizimi formal, i versionit të shtetit. Këtë po e them, versioni formal që del nga goja e ministrit të jashtëm, nga kryeministri dhe nga presidenti kanë fuqi të madhe. Prandaj vendet janë shumë të kujdesshme për staturën e ministrit të jashtëm.